Ne do të shohim të tjera zhvillime në vijim, nëse Bashkimi Evropian dëshiron të marrë drejtimin në rajonin e Ballkanit Perëndimor, atëherë pavarësia e Kosovës duhet të njëjtë nga të gjitha shtetet anëtare të Bashkimit Evropian. Është ky propozimi i Austrisë përmes ministres për Bashkimin Evropian dhe kushtetutën Caroline Estadler. Në një reagim në rrjetet sociale, ajo kritikon Bashkimin Evropian se s'ka bërë shumë për mbajtjen e premtimeve për rajonin. Ajo ka shprehur që ndrimin zyrtar të Austrisë që Bashkimi Evropian duhet të marrë drejtimin në rajonin e Ballkanit. Shqipërisë, Bosnjës dhe Hercegovinës, Kosovës, Malit të Zi, Republikës Maqedonisë së Veriut dhe Serbisë ju premtuan një ardhmë në Bashkimin Evropian 20 vjet më parë. Negociatat e antarësimit janë hapur me 4 vende, por për 4 janë praktikisht në bllokim. Dy vendet e tjera janë ende në fillim. Bosnjë Hercegovina mori statusin e kandidatit në 2022-shin. Kosova e dorëzoi aplikimin e saj për antarësim në Bashkimin Evropian në dhjetor të 2022-shit, pa ndonjë vendim ende nga ana jonë se si do të procedohet me të. Nuk ka dyshim se shumë nga arsyet e kësaj situate qëndrojnë tek veçtetet antare. Reforma e nevojshme janë ende të pazgjidhura dhe problemet kryesore mbeten të pazgjidhura, por në fund të fundit procesi i zgjerimit është gjithashtu një marrje dhe dhënje. Ndryshimet në shtrirje të gjerë kërkojnë motivim dhe vullnet politik. Në shumë vende popullësia në rajon nuk beson më në mundësinë reale të antarësimit dhe është afruar më shumë me narrativën ruse ose kineze. Prandaj Bashkimi Evropian duhet të marrë drejtimin në Ballkanin Perëndimor dhe të jap një vrull të ri proceseve të antarësimit. Kjo nuk do të thotë se partnerët në Ballkanin Perëndimor nuk kanë nevojë të ecin përpara me reforma dhe të zbatojnë ato në terma konkret. Përkundrazi, nuk ka rrugë të shkurtra për të bërë antare të plotat Bashkimit Evropian. Megjithatë, është absurde kur hapa të tillë drastik si ndryshimi i emrit të një vendi nuk shpërblehet, por vendosen kushte shtesë të cilat mbi të janë politikisht jo të realizueshme. Ministri i Jashtëm Alexander Schallenberg dhe unë kemi punuar prej kohësh për të sjellë përfitime reciproke të integrimit në Bashkimin Evropian me qytetarët. Ne kemi paraqitur propozime për të ofruar stimuj dhe shpërblime të prekshme në këmbim të reformave të dhimbshme, por të nevojshme. Incidentet e fundit mes Kosovës dhe Serbisë na kanë treguar se sa e brisht është situata në rajon. Lufta e agresionit të Rusisë kundër Ukrainës, situata në Nagorno-Karabah dhe sulmet e fundit terroriste ndaj Izraelit duhet të na kujtojnë se konfliktet në fqinësinë tonë të afërt janë të mundshme, gjithashtu në Ballkanin Perëndimor. Përparimi edhe kështu stabiliteti është çështje e sigurie për Bashkimin Evropian. Në propozimin e saj konkret, ministri austriake thotë se gjatë vitit duhet të hapen bisedimet për antarësim me Bosnjë-Hercegovinën, ndërkohë për gjatë 2024-s duhet të organizohen konferenca ndërqeveritare me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Të bëhet progres real me antarësimin e Malit të Zi para zgjedhjeve të brendshme të Bashkimit Evropian. Në pikën 4 të propozimit të saj, ajo ka përmendur edhe Kosovën dhe dialogun për normalizim me Serbinë. Progres në bisedimet për antarësimin e Serbisë dhe procesin e aplikimit të Kosovës për antarësim para zgjedhjeve të Bashkimit Evropian, ndërlidhur me zhvillime të mëtejshme në bisedimet për normalizim mes Kosovës dhe Serbisë. Nëse Bashkimi Evropian dëshiron të prijë njohja e Kosovës nga gjitha vendet anëtare, është imperativ, thuhet në pikën 4 të propozimit austriak. Jam plotësisht e bindur se familja evropiane nuk është e plot pa 6 partnerët tanë në Ballkanin Perëndimor. Le të tregojmë se Europa është e aftë të jetë një aktor gjeopolitik, të paktën në portat e saj, jo në oborrin e saj, ka shkruar ministri austriake.